Si që thate dhe ju, pra, vazhdojnë të kemi dy qëndrime sa i përket idesë e hapjes e urës. Janë ndërkombëtarët Këfori dhe ambasadori amerikan Hovenier, i cili dje në një intervistë për Evropën e Lirë ishte shumë i qartë dhe eksplicit në kërkesën ndaj qeverisë së Kosovës që mos ndodhë hapja e urës. Sipas tij, një veprim i tillë do të rrezikonte stabilitetin dhe sigurinë në këtë pjesë, por gjithashtu do të rrezikonte Këforin, konkretisht ushtarët amerikan që janë pjesë e Këforit dhe të cilët funksionojnë momentalisht edhe në pjesën veriore. Dhe është interesant e lirë ta potencojmë faktin se në pothuajse në çdo përgjigje që Zoti Hovenier ka dhënë dje rreth urës dhe rreth kësaj çështje, e ka përsëritur idenë që me një veprim të tillë rrezikohen ushtarët amerikan. Ndërkohë që siç e kemi pa edhe sot, vetë Zoti Kurti në mbledhjen e qeverisë ka bërë të ditur se nuk e ka nërmend të ndalet në këtë çështje dhe se ura nuk është kundër askujt, por ka për qëllim që ti lidh të dy pjesë të qytetit, ti lidh të dy komunitetet. Ajo çfarë ka bërë përshtypje i lirë, do të thoja unë edhe nga intervista e Zotit Hovenier, është se kur u pyet se pse vetëm ura e Ibrit këtu është problematike, përderisa kemi ura jo shumë larg nga kjo urë që janë funksionale dhe kanë qenë gjithmonë të hapura, Zoti Hovenier nuk deshi që të thotë asgjë, tha se për këtë duhet marrim përgjigje nga qeveria e Kosovës. Dhe kjo pastaj krijon një varrëllë, më të thon drejtën, një varrëllë mjegulli se ku është arsyeja e po them e kundërshtimit të hapjes së kësaj ure dhe çfarë rrezikon, dhe në anën tjetër pse duhet kërkojmë ndoshta një përgjigje nga ana e qeverisë. Pse vetëm ura e Ibrit mund të jetë problem, ndërkohë që ura tjera nuk janë problem, megjithatë një përgjigje tillë nuk është se kemi pas mundësi ta kemi, paktën deri më tani. Ne e dimë se është paralajmëruar pakosur se data 13, 14, 15 mund të jetë data e hapjes, megjithatë deri më tani nuk është se ka pas ndonjë veprim. Këtu kemi praninë e karabinierëve si gjithmonë, pak më herët kanë qenë edhe dy autoblinda apo tri autoblinda të Këforit që kanë qëndruar për afro një orë. Pak para se të arrija në këtu, kanë qëndruar dikon për një orë dhe kanë përdorë edhe qentë, duke bërë inspektime gjithandej nën urë, mbi urë, nuk e di arsyet, nuk është se ka pas do një lajmë për diçka të dyshim, me gjithat ka pas një loj inspektimit e tjilë nga ana Këforit dhe pastaj pas përfundimit ti procesit atë janë larguar. Në anë e tjere si që dim kundërshtimi nga Quinti vazhdon tjetaj, po ashtu edhe Këfori, pavërsisht se ne mbrëm kemi pas një takim të Zoti Kurti me komandantin e Këforit, ku përmes komunikatës për media, qeveria ka njoftuar se Zoti Kurti ka njoftuar gjithë puna, procesi, matje që janë bërë, raporti, gjithçka, por në asnjë moment nuk është situar se cili ka qenë qëndrimi i Këforit, duke pasur parasysh se paka shumë dihet cili është qëndrimi i Këforit dhe ideja është që ata janë kundër një procesi të tillë, pra kundër hapjes. Po ashtu kemi pas një deklarim nga ana e zëvendësës së Bashkimit Evropian ditën e djeshme, e cila ka thënë se çështja e urës do të futet në takimin e ardhshëm të procesit të dialogut, pra do të futet si një nga temat kryesore të këtij takimi. Megjithatë mbetet të shihet se kur do të ndodhë ky takim. Në anën tjetër prapo them, në asaj çfarë dëgjuam në sot nga kryeministri, qeveria është e bindur në qëndrimin e saj. Megjithatë mbetet të shihet se kur do të ndodhë një gjë e tillë. Tani faza e parë, por siç e thatë edhe ju më herët, ajo e testimit të stabilitetit të gjendjes së urës veçse kanë përfunduar, kemi një përgjigje pozitive që kjo urë mund të përdoret dhe tashmë fillon po them ajo faza e dytë që është lajmëruar nga vetë Zoti Sfesla, ministri i punëve të brendshme, që do të më shumë lidhet me ministrinë e tij dhe me vendimin e qeverisë për të marrë po them hapa drejt lirimit të lëvizjes së automjetit në Kosovë. Megjithatë, mbetet të shihet se kur mund të ndodhë. Po. Nuk është se në një varë forme i lirë është pak e çuditshme se me një anë është thënë vazhdimisht se do të ketë transparencë sa i përket kësaj çështje, por në anën tjetër sot as vetë Zoti Kurti nuk është se dha ndonjë datë apo ndonjë ditë se kur mund të ndodhë. Tani mbetet të shihet edhe sa transparente do të jetë qeveria edhe në këtë aspekt.